Po i kemi edhe mësafrin studio, i cili është shkrimtar. Është Ilir Marremi dhe për veprën e tij që është quajtur ti. Kështu që i kemi në studio. Vetë fundit, po. Edhe siç po të shoh edhe në librin. Është edhe libri. Po. Që e ke në dorë. Arjan. I cili është botuar ditëve të fundit dhe ne e kemi në studio dhe këtu. Shpatë ftojmë. Po, po. Ilirin e kemi vetë këtu. Që Ilir, mirë se erdhe. Përshëndetje, si jeni? A jeni mirë? Mirë. Po ju ftojmë tek Abazi dhe Merita, veç urdhoni. Mirë jemi. Urime për librin. Faleminderit. Është i treti me radhë apo? Jo, kjo është libri i tretë, po realisht romani i tretë. Ah, romani i tretë. Po, si romani i tretë. Po përdorim edhe pas tretë është nga krimtaria. Është libër me poezi, dy libra me poezi, një libër shkencor edhe dy libra me drama, domethënë për teatr. Për teatr? Po, për teatr. Mirë, jo, ju kemi nevojë për një mundësi të mirë. Po, po, për me një skenar regjisor. Definitivisht po. Libri që sa po e keni botu dhe të pat efekt mirë duket po, dhe është, pat interesim të madhë për të. Po, është fillimi, po mendoj që besoj alo ende java nuk është bo që është botu libri. Dhe një liber për nga këndvështrimi im, tash ne si autor gjithmonë jemi të pak naqur, po ka dalë si rasisht, dhe me thonë kështu normal, ideja ka qene projektu me maheret, po ka dalë pak si rasisht. Mendoj që është i mirë tash në varet e... Se rastish më pëthu? Po, nuk ka qenë shumë i planifikum. Dhe më thonë, unë besojnë krimtarinë e time, mirë po te ajo rasia, dhe më thonë, një roman pak a shumë si rasisht ka linë, kras ma ata dy romane tjerë që i kom maheret, dhe më thonë, 2017 edhe 2019, të cilë ti kam bëtuar, kanë qenë pak më të planifikuar, dhe më thonë, një kohë ma gjatë janë në punu. Po, unë gjana spontane me ndoj se gjithëherë dalin ma të mira dhe... Po, dhe po, i cimë në shumë. 2017, 2019, 2021, 2023, që të ka 2 vjetë, ha? Do, ka 2 vjetë, 2 vjetë. 2 mes. Po, se autori, unë me ndoj duhet spako të me ndoj për ide një herë, ta projekta ide, e toni t'i shtri dialogjet, t'i qendis personajet, t'i krijoj situatat, ta ndërlidhat kohën ndërmjet ngjarjes e cila ndodh. Po, e këtu në roman është interesante ngjarja, është interesante biografia e personazhit. Domthonë jam shku me ato dialogje të shkurtra sepse tash ne po jetojmë një kohë ku lexuesi normal ka lexues, mirë po edhe lexuesi është pak a shumë lexues televiziv. Ka qef si informat, ka qef elementet me kap si blec, por ti në përmbajtësore. Po, ky roman ashtu i ka pothuajse fragmentet. Dhe një rrëfim shumë i veçantë për një djalë i cili nga Shqipëria i bashkohet luftës së fundit në Kosovë, të cilën do donim që ta merrnim kështu pa ndërhyrjen tonë prej teje. Po, ai bashkohet për shkak të kjo mund të jetë edhe ngjarje reale faktikisht. Po, ai prej dëshpërimit i bashkohet sa është i dashuruar. Edhe e dashura e tij thotë që unë do të shkoj të studioj në Itali. Dhe thot, ty po mlen, thot mu, thot po jo, është, dhe me thonë, zhidhja ime ku duat i vazhdoj studimet. Edhe nga dëshprimi, lajmërohet të luftoj në Kosovë. Dhe thonë, se gjarja është 98-99. Edhe vjen këtu lufton në Kosovë, po kur këthejet në Shqipria, atere këthejet me trauma. Dhe me thonë, se shenë gjarja, shenë masakra, shenë vrasje ndryshme që i ka ndodhë. Luft, dhe me thonë, edhe lufta faktikirë që edhe përfundon, se kjo shko në atë kohën pak para se me bombardu NATO-ja. Dhe me thonë, bashkë aja kriza, aja kulmi luftës ku ka ndodhë të ne. Edhe angazhohet me disa misionet të cila duhet i përmbushaj nga ushtria sirimtare e Kosovës, dhe më thonë nga lufta e pastër, dhe më paracitet edhe lufta e pastër e UQK-s, ushtrimet të cilat i bëjnë ushtarët e UQK-s, dhe më thonë zimi ajo, ngritja e flamurit, para përgatitje për beteja, gjitha ato janë të detajzuar në këtë roman. Dhe kthehet më pas në Shkodër. Kur kthehet në Shkodër, martohet edhe vazhdon me të dashurin e tij në Tiranë. Edhe atje marrin një banesë. Faktikisht, jo, kjo studimet i le në gjysmë, sepse kjo kthehet me trauma, ku përpiqet shërohet dhe fillon të përdor substanca narkotike, dhe më thonë futet në drogat të ndryshme, dhe atere i vynë para për ta blerë drogën, e futet dhe të dashurin e ti, edhe përfundoj në hajni, plaçkitje, vrasje, dhe më thonë gjitha ato për më mujtë që kjo të ashti ta blenë
droge. Po dhe në Shqipëri, unë ato kohrat e vështira atje, sa viti, dhe më thonë, tash fillon viti 2000, 2001, 2002, dhe më thonë, vitet kritike, kriza e madhe ekonomike, njerëzit me zimbjetojnë, dhe më thonë, gjitha këto janë të përfshira në këtë roman. Një temë e cila është mjaft interesante, e cila flet edhe për traumat, tregove edhe vetë që ndoshta nuk është prek shumë nga shkrimtarët, nga autorët të ndryshëm në romane. Po, tash për me ndërtu traumën, une kam marrë dhe referenca nga librat e psikologjisë, në mërë kom analizu që ka o trauma, si vjen trauma, a është prodhimi një realiteti të hidhur, ku individi balafaqohet aty për aty dhe ekzistenca e tij nuk ka kapacitet që ta përballoj. Domthonë, trauma ishte një plagë pashërueshme i bëkën në them latinisht, e cila nuk shërohet asnjëherë. Edhe pse ky shkon te psikiatri, domthonë përpiqet nga intervistat, përdor domthonë mjekime, medikamente, por ato e mbajnë vetëm në për një kohë. Domthonë sapo e lëshojnë medikamentet, prap këtij i kthehen ato zërat, ato imazhet e luftës në Kosovë, dhe më thonë, asesi nuk gjenë rahati, dhe më thonë, personajë. Po, dashuria është këtu një element ku, përmes dashurisë, ku Maria, ajo e dashura e ti, pak të dhe ajo futët në drogë, mirë po ata dy jënë qasë të dashuruar, sa që dashuria gjithmonë është në kulmë, dhe përmes dashurisë, këta dy fillojnë edhe shërohen, dhe më thonë, si medikamenti kryesor edhe më pozitive, dhe më që ka rezultat është dashuria. Pse kom vendosë këta? Unë këtu faktikisht të kom, jam inspiru edhe të Carl Gustav Jungu, dhe më thonë, studenti Freudit, i cili një pacient e shëron përmes dashurisë. Dhe më thonë, ku ata e fusin ato në elektroshok, dhe më thonë atë pacientën, po Jungu kur e shef, thotë, këtu nuk është problemi, thotë, unë do t'jem psikiatri sa është në gjare e vërtet, kjo është në libra ku edhe filmi bile ka qeni i ngjizum bas kësaj, edhe ajo shërohet, dhe më thonë, bas dashurisë. E unë faktikisht e kom marë pak këtu si element këto, dhe më thonë, gjarja këtë jetër, mirë kërë kumpa që dashuria është shëru si më i madhë. Do të faktor të dashuria mund të dërgoj njeriun edhe në vetvrasje edhe në të gjitha ato. Dashuria krijon traumë, por edhe shëron. Edhe shëron. Mirë, po është edhe shëron, se edhe krijon traumë, po. Do të thonë këtu ai element është i shërimit te romani. Mirë, po më intereson pse e keni parashit këtu personazhin kryesor, faktikisht një person i cili mundohet që atë dhimbjen e ikjes së të dashurës ta shëroj prehjen ta gjej faktikisht në luftë, duke luftuar. Edhe mandej si një person me trauma që shkaktohet nga lufta, që është gjë shumë normale, dhe që hyn rrugëve jo të mira, drogave dhe problemeve të tjera. Kështu është një problem se tash kur njeriu dashuron shumë edhe kur e përjeton ndarjen në moment, ai mundohet gjej instrumente shëruese që ta rahatoj veten, ta kthej veten si para dashurisë që ka qenë. Edhe tash këtu është mundësia së ngjarja 98-99 në Shqipëri. Edhe këtë mundësinë e parë është në televizion. Lufta, do më thonë, vazhdimisht televizionit të vëshëja ka qitë imazhe. Edhe këtë kur e shë, edhe ku ata i, do më thonë, kush donë të lajmërohet që të vitin dimoj i Kosovës, këtë e shë vetë vetën, do më thonë, natë shkathët, ma miru në shkojnë në shta shërona. Edhe plëtën, edhe ka raste edhe nga realiteti që e kanë bo këto. Do më thonë, ju vetëm Kosovë, po ka dhe që kanë shku edhe në Afganistan, edhe në luftrat të ndryshme, përshkak që kanë pas, do më thonë, ndarje me të dashuren. Mirë po, ajo faktikisht nuk shkon me studiu atje. Ajo vetëm tenton me shku, mirë po ky veç lajmërohet, ku ajo i tregon që une tash e kom anullu, po ky veç u lajmëru që të vjen Kosovë. Edhe ky duhet ta përmbush misionin e ti. Edhe vjen edhe lufton 2 ose 3 muaj, ashtu është, do më thonë. Po tash ato traumat e cila ky nuk i pret. Mirë po kjo i ka ato paralajmërimet se lufta normal nuk sjellë të mira. Edhe ne e dim që ku shkojmë luftë ne duhet përgatitemi që ose mundemi me vdek, ose mundemi të kthehemi jo të pastër, të traumatizuar me imazhe të ndryshme, se një njerë normal i cili shkon në luftë edhe shën ngjarje të mërshme, unë mund mendoj që ai njeri nuk është i qetë, a? Më thonë, ai mundohet ta vendosat masken ose personën, si që thotë Sigmund Freudi, mirë po prapë se prapë në realitet ai njeri është i damtuar, psikikisht. Dhe më thonë, edhe ky, normal se shef vrasje, shef torturat të ndryshme, merë pjesë në përbeteja të ndryshme, angazhohet të një në misione ku ky duhet ta zë një komandant serba tje dhe ka svida ndryshme ku shef mi për shembul të vrarë, të masakruar, gjitha ato realitetet e cilat i kemi përjetu ne në Kosovë gjatë vitit 99. Dhe më thonë, ka elemente
të luftes, mirë po elementi kryesor në këtë roman është dashuria. Do me thonë, kjo është ajo ku lidhët lufta, dashuria, mbijetesa, gjitha ato. Dhe në punë, gjithçka triumfon me dashuri faktikisht. Po, kjo futet në burg gjitha... faktikisht, kjo fakt dorëzohet, se s'mund ta zënë këta, se kjo bën në vjedhje të ndryshme për shkak drogës, se tash është i obliguar që ta siguroj paran, edhe në fund dorëzohet vetë, sepse ndërgjegjja, morali i tij më nuk ja lejon. Fakt punon edhe për të tjerët, se ne e dim që, do më thonë, krimi gjithmonë, në çdo shtet këto punë të pista ekzistojnë pavarësisht në çfarë shkallë është ligji. Gjithmonë thuhet që krimi është një hap para ligjit, prandaj edhe ligji është i fortë për shkak të krimit. Edhe ky personazh, do më thonë, bie në burg, mirë po ata analizojnë mirë situatën e tij, angazhohet një avokat, ku ky nuk ka mjete, nuk ka lek, po Maria është pak më e pasur se ky edhe ajo mundohet t'i ndihmoj Tina, sepse edhe ky është munduar t'i ndihmoj Marinë që ta shërojë Marinë nga droga, do më thonë nga substancat narkotike, edhe ajo tash ti normal, edhe dashuria është ajo se njeriu kur don, gjithmonë e arrin dashurinë edhe fiton, o fjalat e dashuria e sinqertë, edhe Maria faktikisht angazhon një avokat, edhe këto e lirojnë, por e lirojnë sepse ky ka dhe letrat, ku ky ka qenë të psikiatri edhe ky është një njeri me trauma, dhe njerëzit me trauma, njerëzit me defekte psikologjike janë të liruar nga çdo ligj. Është fjalë jo vetëm ne, po në të gjithë botën, ha? Ligjet janë vetëm për njerëzit normal. Po. Po, merret me të dhe lirohet nga burgu, por prapë se prapë vazhdon jetën me Marinë. E bona një farë si... E zbulum gati kreçka ka në roman, ha? Po, ka shumë a shumë, ka shumë përshkrime, ka detajime, ka dialogje, ka konflikte, ka mos pajtime, ka pajtime, por unë në vetëm një pëquj abstrakt ose një sinopsis rreth ngjarjes romanit. Besoj është një roman tërheks, tash unë si autor, normal, unë edhe herë ndina mirë, herë ndina mirë, kur e lexoj romanin tim, po shumë rastësisht ka dalë. Është e veçanta ilustrimi në kopertinë, e shifni është një pikturë abstrakte, është e vajzës time 2 vjetë të gjysi ka, e kinti, ja, është vajza ime vogël, ajo bën shkaravina, bën piktura, dhe kur e pash, më pëlqej se ngjyra është ngjyrë ushtarake, është me akrilik, do me thonë teknika akrilik, edhe vendosa në kupërtin në pikturën e vajzës time të vogël. Po ashtu edhe fanjen, e ka është një fanje e vajzës tjetër, 11 vjeqare, po thuj se këtë familiarisëm kemi kontribu në roman, po mendova që të mos të ketë asgjën nga interneti, sepse pimarin një kupërtin atë ju fanjet nga filozof për interneti, këtu gjithka është vendore, originale, edhe nga fmitë, jam shumë kërështare dhe thënjë në vajzës tjetër me po, është fillim besa, ja? Po, në fillim, me njerë të faqja dytë aty. Jeta është për plotë ngjyra, varet cilën ngjyrë e zgjedhë ti. Po, ajo është vajtë 11 vjeqe, është Cindy, po është 11 vjeqe, klasën e 6, edhe mu dukë se edhe e shkru në kapak, edhe unë i ashtë këputa, kështu nga një tërgim që e ka shkru, jam mora si thanje, edhe vendosa në liber. Mirë shumë, po e shok në elementin psikologjik që është mjaftë i përfshim në libër. Po. Në fakt, kjo është një prirje juja, sepse dhe dy romanet paraprake... Jumë psikologjik. Jam psikologjik, pra psiko 1 dhe 2. Ashtu, po. Ato e romane ma një zhandër këtë tjetër, një zhandër horror, ku të ne në Kosovë, për shembul, autor shqiptar, ju veç në Kosovë, po edhe në Shqipëri, autorët shqiptar shumë pak e fare heqë nuk e kanë trajtu këtë zhandër. Do të thonë një zhandër i ri, pa ka, jo, ai ky zhandër faktikisht është në botë i njohur me Stephen Kingun, shkrimtarin më të madh ku të gjitha romanet e tij pothuajse janë dramatizuar, janë shkruar si skenare dhe janë xhiruar në filma të ndryshëm. Po te ne këto ne nuk kam shumë fare pak edhe ndoshta hiç nuk ka autor që shkruajnë romane të zhandrit të tillë, horror, është fjala. E ata dy më shkru diçka të tillë. Po është vërtet se duhet të jetë imagjinata shumë e bujshme, shumë e zhvilluame, po tëri duhet ta ngritë edhe arsyen, sepse jo vetëm të kesh imagjinat, po në roman duhet edhe të arsytosh, se tash pse po ndodh, ku po ndodh rrethana. Tash lexuesi kur e lexon ai krijon një botë pothuajse kretre për fantazinë tënde, po tash ajo botë e tij na peshon realitetin të cilin e ke shkruar ti. Prandaj shkrimtari duhet të zbres në kornizat e reales, ku lexuesi gjithmonë në ato personazhe gjen personazhin e vet, e gjen vetveten. Prandaj duhet të kemi elemente nga sikur të kishte ndodhur diku ose nga realiteti, peqë imagjinativ se ajo. Horori edhe horori pak a shumë kur është ti duken nga erë si real.
Ilir, jemi krejt minutat e fundit të kësaj bisede, gjithsesi për gjithë ata që na kanë përcjell deri më tani dhe që janë kurioztar të dinë se ku mund ta gjejnë librin, besoj që tashmë është shpërndar në për librarinë. Po. Është në librarinë Artini, librarinë Dugagjini, librarinë Buzuku, do të thonë këto tria që i kemi kryesorët në kryeqytet. Besoj në të ardhmen do të vazhdojë edhe matutje. Urojmë që ketë sukses edhe ky libër dhe gjithsesi të ketë shpërndarje edhe më të madhe.